Një investimi bashkisë të Tiranës prej 18 milion lekësh ka shërbyrë për ngritin e një qerde të re në zonën e kinostudios në Tiranë. Kjo qerde zë një apsirë prej 300 metra shkatror dhe do të shërbejt 80 fëmive të grupë moshës nga një deri në tre vjeqë. I pranishëm në këtë inaugurim, kreu i bashkisë të Tiranës e Edirama, u se edhe kjo investim është piesë e programin dhe vëmondjet që kjo bashki i kushton zhvillimit të kryë qytetit. Transformimi i qerdeve dhe i kopshëve të kryë qytetit është tashmë një ritual i përmueshëm dhe i përvitshëm, Pjes e revolucionit në infrastruktur të kryqytetit, që do të vazhdoj me ritme edhe më të larta, e që do të najap kryqytetin europian të kryqytetit. Krye bashkja ku përmondi e vendimin që bashkja e tiranës i e për shdo bebe të lindur në kryqytet, dhe mesatarisht këtë qek shkon për 6.000 bebe që lindin shdo vit në tiranë. Bashkia e Tiranës në projektet e paraqitura në programin e saj për vitet e vazhdim, premton investime për komunitetin në këtë sektor.